Kjo është doj përgjigjemi me të gjitha format demokratike, por një gjë do ta shihni ju, këtu ju garantoj, që nuk do mund të kufizohet jashtë caqeve ligjore dhe kushtetuese fjala e opozicës në parlament. A do keni një protestë spontane të afërt? Në fakt, më afërt nga që mendoni ju do jetë. Faleminderit. Mirupafshim.